vajzatëre janë në rrugët e Italisë. Mbi 20 emigrantë shqiptare të konfirmuar apo shumë rezultojnë të zhdukura. 30 shtetas shqiptare bëhen të burgosur në mënyrë të padrejtë në përputhje të sigurisë së lartë. Përshëndetje të nderuar teleshikues, jam Aida Shtino dhe kam marrë përsipër të drejtoj një mision të vështirë por dhe njerëzor, kërkimin e njerëzve të humbur dhe të zhdukur. Mbaj mend vitin e kaluar, kur u ktheva mbas 13 vjetësh emigracion, kisha për qëllim ose si ide më mirë që të krijoja një urlidhje ndërmjet emigrantit shqiptar të humbur nëpër botë dhe prindërve të tij në Shqipëri. Kjo ide dal nga dal filloi të bëhet realitet dhe së bashku me stafin e gazetarëve pra arritëm të zbulonim plak të hapura në familjet shqiptare. Eksodi viteve 1990, por dhe vitet e më vonshme, do të linin gjurmë në shumë zemra nënash të cilat vazhdojnë të vajtojnë për fatin e bijve të tyre të zhdukur. Pra, mbi 600 familje shqiptare deklaruan si të humbur familjarët e tyre. Mbi 600 prindër nuk e dinin se ku i kishin djemt, vajzat, pra ku fanin, ku pinin, ku flinin. Të nderuar miq, emisioni, si që keni në dieni, pra dhe nga sigla që pa, titullohet Njerëz të humbur. Në pamjen e parë duket një titull i thjesht, por nuk besoj që do të jetë kaq e thjesht puna jon, duke marrë parasysh vështirësitë që ne kemi hasur, duke marrë parasysh me nefregizmin e shtetit, shoqërisë. Mos mendoni se po e filloj me akuza, por dua të bëj një apel. Pra, le të bëjmë diçka për këta njerëz, të gjithë së bashku, që të tjerët të bëjnë diçka për ne nesër. Pra, le të bashkojmë të gjithë dhe t'i kthejmë këta njerëz në shtëpi. Kjo është dhe motoja jonë që do të na shoqërojë gjithë këtë sezon, pra në ndihmës të këtyre familjarëve që presin me ankth ndihmën tuaj, pra presin me ankth informacionin për këta njerëz që mungojnë nga familja. Siç jeni në dieni, pra të nderuar miq, emisioni jonë do të ketë shumë etapa, megjithatë do të thoni pse jam në errësirë, pra ç'është kjo errësirë? Është një tunel që jo pa qëllim skenografja jon Lola ka dashur t'i japi pra errësirën dhe udhën pa krye ku ndodhen këta njerëz. Pra ndodhen në një tunel. Ne do të përpiqemi që ta ndriçojmë këtë në tunel, pra në këtë sezon të ri do të përpiqemi që të bëjmë të pamundurën që të hedhim dritë mbi këtë errësirë dhe këtë mister që i shoqëron këta njerëz të humbur. Dhe pikërisht, siç e shikoni, ndodhem në një port. Kjo është një port, e cila do ta quajmë dhe porta e shpresës. Në këtë port do të përqendrohet vëmendja dhe syri i familjarëve, i gjithë teleshikuesve. Do të mundohemi që në këtë port të sillim njerëzit e humbur, të sillim ata njerëz që kanë munguar me vite të tëra nga familja. Pra, kjo port do të shërbejë dhe si urlitse ndërmjet tunelit, errësirës, pra udhës pa krye ku ndodhen këta njerëz dhe studios ton, botës ton që na rrethon. Kjo do të jetë studioja jonë të nderuar miq, të nderuar teleshikues, miq të programit Njerëz të humbur tashmë. Në këtë studio do të priten familjarët e personave të humbur. Kjo studio nuk do të treshti asnjëherë së pasqyruari fotot e personave të humbur. Në këtë studio jeni të mirëpritur të gjithë ju që dëshironi të dëgjohet zëri juaj. Pra mund të vini këtu të tregoni, pra të hapni zemrën së bashku me ne, ato çka keni kaluar ju në jetën tuaj. Por kjo studio do të presi të gjithë ata që duan të ndihmojnë. Dhe ndihmesa më e madhe që mund të jepni emisionit tonë është informacioni. Ndihmoni pra me informacion. Pushoj, do të pushoj në botën tjetër, dikur do ta dua dikë, por asnjëherë si dikë dikur. Atje Zoti s'ma dhanë nga njerëzit se kërkoj kur. Do të pres si herën e parë, unë jam do që nga syte ku jam do. Nëse vdes heshtja do të flasë, u shkoj dhe shikime të te, dhe një tek ti mbete. E kërkoj një shpirt që dhe ndarja e ka pra dhe mundohem, ti tregoj se shmendem, me këtë botë të verë për shmendem.
Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin ton Dimensioni 4. Pra, ai dimension që përcakton njeriu nga ana njerëzore, do të thonë nga profesioni, nga aktivitetet. Dhe kjo e plotëson më mirë këtë njeri, por për më tepër janë intervistat e shumta dhe njerëzit e tjerë të ftuar në studio të cilët flasin për këto personazhe. Sot përsëri ne do të flasim për një artist. Dhe më sakt, është artiste. E pra, ky personazh është aktoria e njohur e teatrit dhe e filmit Eva Alikaj, e cila sot jeton dhe punon në Vjenë, Austri. Eva, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Bujar. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe sonte në emisionin ton. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. E pra, ne sonte do të flasim së bashku. E lirshëm, nuk mund të themi pa emocione, sepse ky me të vërtet është një emision me emocione. Dhe ti me siguri je tashi kurioze të dish që cilët kam ftuar unë në studio. Shumë kurioze. Shumë kurioze. Unë këtë nuk do ta them. Nuk do ta them tani, por gjatë emisionit do t'i prezantoj me radh personazhet. Por sepse kam një dëshirë që këtë emision ta filloj me një intervist, se përveç shokve, kolegve tuaj në emision që janë të ftuar, ka dhe shumë të tjerë të cilët kanë dhënë opinione të ndryshme për ty. Dhe jam i sigurt që edhe ti ke shumë dëshirë që ti dëgjosh. E pra, unë po filloj, si duket edhe unë ka bërë një zgjedhje kështu se duke qenë dhe ti një aktore me të cilën unë kam bërë një film, kam zgjedhur dhe unë një aktore, që ka luajtur maman tënde në film. Ose kam përshtypjen që ajo ka luajtur disa mama, dhe ti disa bija. Kështu që unë po e filloj emisionin me Pavlina Manin. Eva, të përshëndes. Përshëndes ty, djalin tënde, maman tënde dhe të gjithë të dashur që ka ti në Austri dhe këtu në Shqipëri. Zakonisht kur kërkohet ti vetë një mendim për një artist ose për dikë, a i që do të flasë i ri dhe mendon për t'i rënditur ato që do thotë shumë bukur, të zgjedhi fjalë të mëdha, edhe nga jërë thotë edhe lëf data që edhe nuk i meriton, po nga dëshira e mirë për të thënë fjalë të mira. Kurse Eva e meriton plotësisht që për të thuen fjalët më të mira si artiste, që në fillim ajo në teatr pati role kryesore, ka luajtur si në tragedi, si në dramë, mund përmend Romeo e Julietën, mund përmend Prometeu, qoftë edhe në komedi, ke Pallati që është e mrekullueshme, qoftë edhe në film, tek Solat në Park, tek Tela për violin, dhe unë kam pasur fatin, që da kem disa herë vajzë Evën, dhe shpresojmë që për Evën unë të kem qenë një mama e mira, apo Eva, se për mua jo ka qenë një vajzë e mrekullueshme. Shpresoj të që ndonjëherë të takohemi përsëri bashkë, edhe të luajmë prapë, mbase nuk do të luajmë nën edhe vajzë, po do luajmë gjyshe edhe nën, dhe të kemi në një mbes apo nip. Eva, të pusë shumë, të falura shumë, miru pafshim. Ndjekur nga fillimi deri në fund, pa fëmijët. Banda e Metropolitanit përbohet nga Alex Mazniku Bateri, nga Ilir Duri, bas kitar, nga Altin Lakaj, solo kitar, nga Brikel Guga, saksofon, nga Reinald Foçi, tromp, dhe kompozitori të gjitha orkestraleve të Metropolitanit, por edhe njëkohësisht kapo banda, Florian Luari. Ai është një ndër përkthyesit më në zë të gjuhës frënge. Është i pari autori të parit fjalor erotik në Shqipëri. Kam shumë kënaqësi ta kemi sonte këtu zotin Edmond Tupja. Faleminderit. Me
falenderoj shumë që jeni sonte i ftuari i parë në Metropolitan. Falenderit Zhaku apo Zhaku? Unë kam Inida në fakt. Inida, po pse quhet Zhaku? Emër artistik? Një kapriç o fëmirie. Dhe Zhaku, falenderit për ftesën. Mirëmbrëma të gjithëve. Dhe jam në urdhat e tua. Faleminderit shumë. Jam shumë e kënaqur për këtë. Zoti Tupja, ju unë jam e sigurt e keni vënë në re se çdo shqiptar dhe i huaj sa po vjen në Tiranë shkrep një foto të Skënderbeu apo jo. Besoj edhe ju në albumin tuaj. Jo vetëm tuaj, jo vetëm shqiptarët, qytetarët, por sidomos fshatarët, katunarët. Atëherë, që ta sofistikojmë pak çështjen, a do të vendosni dhe ju të bëni një foto në Skënderbeun ton, sepse nuk mund të mungonte kurse si ky element Metropolita, por duke zgjedhur nëse do të jeni fytyra e Skënderbeut apo e kalit të tij. Së pari, mund ta bëj fotografin me ju? Me kënaqësinë më të madhe, po unë do të jem fytyra e atij që nuk do të jeni ju apo jo. Dakor, njerëzit kanë shumë fytyra, kështu që s'ka problem fytyrash. Ju kë zgjidhni? Fytyrën e vetme, Skënderbeun. Atëherë un jam kali. Le të shkojmë. Falenderoj shumë zoti Tupja, mund të uleni. Faleminderit. Do të kemi mundësi më vonë. Shpresoj për këtë kam ardhur. Ndaloj koha, ndaloj dhe bota, një shikim, ndaloj gjithçka. Nuk e kërkova, por e besova, dashurin bardësin që më dha. Kur më
Përshëndetje të gjithëve, falemderit. Falemderit, mirë se erdhët në Kullat Binjake, në këtë qendër të madhe biznesi në mes të Tiranës. Është shndruar kjo sallë me një arkitekturë fare të veçantë në një studio televizive, sepse ne dëshirojmë të flasim për personalitetin njerëzor. Në komunikimin e përditshëm, ndoshta pa kuptuar, ne përdorim një kod të fshehtë, një kod të njohjes, një kod të perceptimit, të ndjeshmërisë, të gjykimit dhe në fund fare të zgjedhjes. Me pak fjalë, ne përpiqemi të dominojmë dhe nuk na vjen mirë kur dominohemi. Krijojmë grupe pune, grupe miqësie, lidhje dashurore ose jo. Pra në përgjithësi ne komunikojmë. Këtë do të bëjmë në këto pjesë televizive në Vision Plus, në këtë program që quhet Kodi Binjak. Do të mundohemi të zbulojmë diçka më shumë për personalitetin njerëzor. Si vjen ai i shprehur? Si njihemi me njerëz që nuk i njohim? Si mundohemi të kuptojmë thelbin e tyre? Si vendosim me kë duam të rim, me kë duam të punojmë, me kë duam të kemi projekte të ndryshme, me kë duam të ndjejmë emocion për një sukses, me kë duam të qajmë pas një dështimi? Këtu në studio ne kemi ftuar tre vajza të reja studente, të cilat sot nuk do t'i themi me emrat e tyre të vërtet për të ruajtur një lloj anonimati, duke filluar nga vajza që është pranë paretit ndarës, është numri 1, pastaj vajza tjetër është numri 2 dhe në fund fare vajza e tretë është numri 3. Mbrapa tyre kemi backbencher. Kemi një grupim të madh djemsh, të cilët do t'i mbështesin gjatë gjithë kohës. Ndërsa në anën tjetër kemi një djalë të ri, i cili quhet Bojken Abazi. Vajzat që ka në krah e mbështesin shumë fort, ai është 1. Të dyja grupime do të mundohen të njohin njëra tjetrën pa e parë, vetëm duke dëgjuar pyetje përgjigje, emocione pauza, timbrikën e zërit. Gjithçka që është e mundur të kapet. Në fund fare do të krijojmë një skuadër të vërtet. Edhe në shtëpi ne jemi një skuadër, dhe në punë kemi skuadra. Bojken do të duhet bëj një zgjedhje, të zgjedh o njëshin, o dyshin, o treshin. Kur mu tani ti e heq, të gjithë njerëzit bëhen keq, edhe mutronin ma heq, dhe të shohë si shpirti keq, dhe gutet i ti kalon, as njeri me sy shikon, ndëroj për ty, si kur notin ta mësoj. Nise mi pasën nga shpia për jaka, mos i qetë komplet, sa po fillon nga praka, të gjithë fillojnë të kërcen hip-hopa, kur futet makina dhe rruga me gropa, kalon me dhe lopa, Forisada, për gjërat rëgullojmë sa fillon autostrada Ndezim një bar, o policia ma shpecim me radar Deri sratarim në brek, zona këmbet, në gjepat në lek Kur gëjmi që finton në një vaj simpatike Qëndron në timonin e një Mercedesi që na para kalon Njerëz me termusa edhe kavanozë Qëndrojnë për para hotelit luksozë Me 3-4 rye ose 5 mirë se vini Vajza bukuroshe me mini dhe bikini Që i bëni tjemë të nëzjelin tatuajët Ta ju nuk do kishtin pik interes i plajët Po të mos ishte vajzat nuk do kishte vera steku E nuk do kalonin benda tipi fumi dhe breku E tjemë do të varëshin nga një pay hold Gjithashtu furgonin do të kalonte për kontrol Gjdo 5 minuta për të navën në qoba Tjemëve dhe vajzave që lozin me torfa Të gjithë njerëzit bëhen keq Edhe mutronin ma heq Dhe të shohë si shpirti keq Dhe gutet i ti kalon As njeri me sys shikon Ndëroj për ty Si kur notin ta mësoj Të gjithë bëjnë qef, të gjithë ja kalon mirë Kur ka muzik të bukur dhe alkohol për të pirë Veza o fërgu me rikon në Tiron Për kur arri në plajë shkartiset me ron O lacu të bagaj, i ke traj se mbo qeli Kapi që kësha qini plako se na po qitë djeli Se si më duke të qeli mbi tokën shqiptare Qa vabe, na hiku për të fare Kjo është jeta plako, këshu është ku s'ke pare Ron djal sa qie të gjiro me komardare Por mua ma hek shtrurin dhe kjo është e vërtet Ma hek si ton pa mas, kur ty të shonë të desh O lacu të bagaj, i ke traj se mbo qeli Kapi që kësha qini plako se na po qitë djeli Se si më duke të qeli mbi tokën shqiptare Qa vabe, na hiku për të fare Kjo është jeta plako, këshu është ku s'ke pare Ron djal sa qie të gjiro me komardare Mo, hustani, Fustani,
më ndali zemra si sheti. Shpirtin sante ma trazove për sëri. Më kujtohet sa shumë prisja që të ndjeja erën tënde. Ktheu dhe një heru të të shihja. Ëndra gjumin ma këputi e më zgjoh, e më zgjoh. Binën kres të ndjeva frymën ku jeti. Heja, mos më fshi, vetëm në ëndra. Unë dhe ti, lustim natën që dhe pak të zgjasne, të mos kisha gim. E në tjeli fare të mos linte, vetëm unë dhe ti, lustim natën që pa fund të zgjasne, të mos kish mbari. Edhe djeli atë ditë të shuej, ndarje të mos kish. Nëse mira kilometra sot në ndaj. Mos më thuaj unë bita shuria, ma të madhe për largësia. E ja zemër në të ti për cjelin si diku. Ndonë sot? Nuk kam fara një mëse për. Mërë ato, nuk është kjo arsia e vërtet që nuk ndonë. Thuajt vërtetën, thuajt vërtetën. E vërteta është që personajin... Stofja, nuk quhet e vërtet? Jo, e vërteta është që personajin i thotëm është një këngëtar. Një këngëtar shumë i njohur, një këngëtar shumë i suksesshëm dhe ty të zonë komplekse dhe nuk ndonë. Jo, është para që nuk është fare që është një kompleksi dhe dyta është kjo që unë me ata të ftuarin thonë. Kemi një miksi kaq të vjetër Balina. Dhe kemi kënduar në rini kur kemi qenë në shkollë, në të gjitha mënyrat, me çjerrje, me ulërim, që nuk besoj se duhet të kemi më. Të lutem, mund të shkoj ka e Koltuku atje? Atje do më çosh ti. Po kam për shtypin që aty na shërben më tepër. Ta e Koltuku. Po mirë, se gjithsesi edhe kështu kur nuk punon ndonjëherë, si mirë të vjen. Bile se do të thotë sikur nuk punon, po edhe do punosh, edhe do punosh. Ja, dhe kam qejf të shikoj kështu, ha? Mirë atë. Çimi? Po ha. Personajin, si ka qenë në shkollë? Shikon, në shkollë ka qenë... A ishë njëri me një humor të vazhdueshëm, humor konstant. Në të gjitha, biles nuk arrin t'ja kuptosh edhe ato kur ka trishtimin apo gëzimin, sepse gjithmonë e ka të mbështjell me një dos humori. Por, për mendimin tim, ka edhe një dos timiditetit të madhe, ndrojtje. Është vërtet që të ka premtuar një këngë? Po, këngën ma ka premtuar dhe ka shumë kohë që ma ka premtuar, por tani fillon edhe bëhet më serioze sepse e di edhe ti, ke qenë edhe ti kur ma ka premtuar këngën, po nuk është se ti është më një kurthje, e kemi dëftuar në televizion edhe po e bëjmë premtimin që të marri këtë karakter zyrtar. When me sa swelling, my love for you keeps me from erring and brings me through. What made a man of me? Love for you. Rebel, tremor, a man come true. On wings of my love, I touch the heavens. I slept forever in the lap of the sun. How could I ever regret my love for you? And if you must know, I would do it anew. Da, da, shuria, në qjellu shtriva, në kokë në pia, tjeta gjatë. Nova që ashtë të desha ndërmën dhe kam të dua prajnë.
Mirëmbrëma, Piro, edhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, Piro Çako.